E pabesueshme, por e vërtet e mbyllëm me politikë, edhe pse deputeti Ralph Gjoni na surprizoi, i cili kishte studiuar art dhe më saktë artin e kompozimit, ndërsa tani do flasim për një tjetër formë arti dhe për Mirfilli Art. Është një personazh që nëse nuk e njihni, mirë bëni ta googloni. Quhet Skënder Sherifi, shkrimtar, poet, është me mua në studio. Mirëmëngjes për frankofon, kështu do ndihem pak sikur jam te emisioni Çanit, me që i bëra atë gafën që pari tash shikon nga kamera. Zoti Sherifi, Monsieur Sherifi, mirëmëngjes. Bonjour. Tarova si i thonë mirëmëngjes shqip. Bonjour, cher ami, ça va bien? Bonjour. A je mirë, Flavio? Si a shtetit komplet. Po ju si jeni, zoti Sherifi? Mirë, faleminderit, Flavio, mirë. Dhe jo më kot thash si a shtetit, doja ta pyetjen e parë ta bëja kur vini këtu në Tiranë apo në Shqipëri, ndjeni si a shtetit, sigur jeni duke bërë një udhtim apo sigur i ktheheni në shtëpinë e prindërve tuaj? Jo, visi kur kthehena në origjinë, fakt, në vetën të shtëpia, në një farë mënyrë. Është ajo memoria e elefantit, çon në këmbët vet. Të çojnë këmbët vet në folën e vet, në bazën e vet. Ju jeni ku duhet më rikthye, fakt. Ju jeni tipikisht nga një zonë kufitare midis Kosovës, Shqipërisë dhe Malit të Zi, do të thonë ju jeni ka trekëndshi i Bermudave, i burrnis shqiptare i bie. Trekëndshi i gjetur të humbur. Absolutisht, trekëndshi i bjeshkëve, i kanuneve, i zakoneve, i odave, trekëndshi i Shqipërisë antike, si mund thuhet, dhe historike sigurisht. Historike, po. A është kjo arsyeja pse libri juaj i ri quhet Borderline? Prandaj, si dola te kjo pyetje. Po, do më thonë, je mes kufive dhe jashtë kufive, Borderline është jashtë kufive. Okej. Je mes disa botnave, po je në botën tane se je një asimilim i shumë botnave. Dakor. E ai asimilim i shumë botnave të ndryshme krijon botën tane personale. Shka është interesant në këtë koktelin, këtë miksim, fakt është se e kije në subconscience të una, ajo vjen nga fëminia, edukata, e pikrisht... Ajo që po thoni më pak më herët, e largon në djali nga fshati, po jo fshati nga djali. Po, e kije atanën epike, rapsodike, e kije atanën legendare, të fishtes, të lahuts, të qytelis, diku të qenume në qeliza, edhe mi atë shtres vjen ton bota komplet. Bota anglofone, bota frankofone. Zoti Sherifi, Borderline është një përmbledhje me poezi, megjithatë nuk janë poezi të reja, edhe pse të pabotuara. Po, e kemi adaptuar këtë libër e janë botuar para 10 ditë, janë poezitë e vitit 76, unë isha 21 vjeç. Okej. E janë poezitë e frymëzuara në Europë, çka kam përjetuar unë. Edhe janë të shkruar me data, me vende të caktuara, ku janë të sqarojnë për publikun dhe për ata që nuk ju njohin. Në 76-ën ju nuk ishit në Shqipëri, duke punuar në kooperativë aty me as në aksion. Qartë, sepse kur keni emigruar nga Shqipëria, kur jeni arratisur? Unë jemi arratisur në 56-ën, gusht 56, po, llogaritë sa vjet tani. Nuk e keni shijuar komunizmin, domethënë. Jo. Ata aromë, myku dhe fukaralliku. S'kam shijuar asgjë në fakt nga Shqipëria deri ku jam kthyer në Kosovë në 76-ën me perfekcionu Shqipen. E kuptoj. E kam pas një rukëtim 4 vjetë në Kosovë magjik me Ibrahim Rogovën, i si dhe në shqiptar i se në shtë interesuar për literaturën time, edhe mi ka përkthyë 2 vepra nga frëngjishtja shqip. Do të thotë përkthyesi juaj i parë në Shqipëri është Ibrahim Rugova. Po, absolutisht. Sa lajm i bukur ishte kjo. Po. E botua 2 libra në rilindje. Po të shpje famshme botuese rilindja e Prishtinës. Ajo shqiptar i si më ka zbuluar për shqiptarëve. Në 76. Kryevepër. I ka interesuar kjo bota ime se si duket edhe ai në subconscience ka qenë pak malsor. Po perrok, po pa e ditur. Qartë, si quheshin ata rroku që bënin djemtë të detit, rroku i malsisë, domethënë praktikisht. Ai ishte kështu. Ka qenë një grup Elita 5 ose Elita 5, po ata janë të shqiptarëve të Maqedonisë, nga zona Tetovës, sidomos. Megjithatë do duke marrë parasysh gjithë këtë rrugtimin tuaj jetësor dhe artistik, në çpikë duket Shqipëria sot kur e shihni, a ka një evoluim të shëndetshëm, shpirtëror, artistik, të përgjithshëm? Po, patjetër ka një evoluim. Apo jemi pak kështu?
Jo, ka evoluim, ka shumë gjërollti, kaos, duket kështu, po ç'është me rëndësi për mua jashtë aspektit kaotik që është evident, kur vje këtu. Që na shijon. Se Zvicra, Holanda, Gjermania, Luksemburg, çdo gjë është e strukturuar, çdo gjë është e planifikuar, por ka një herë edhe të mërzit planifikimi, struktura, disiplina e tepërt, se për ata unë e dalë gjithmonë jashtë, borderline, se gjithmonë Qina nuk funksionon. E na kem nevojë me këtë edhe jashtë Qinave nga një herë. E mua që më intereso është pulsi, energjia jetësore e kurioziteti, etja, kurioziteti, pulsi. E me qenë se është një popull super i ri, më intereson pikrisht rinia, gjenerata e jote, gjenerata e studentëve. Gjenerata ime u përvëllua, po të paktën studentët nëse kanë ende shpresë kanë përshtypjen. E mua më intereson kjo gjenerat, e gjeneratës tonë deri te ato si vijojnë, sepse jeni interesant për mua fakt, po. Duket ndërkohë ti hedhim një sy mesazheve ata që po na ndjekin në këtë moment na shkruajnë nëpërmjet 069 9292 Mirëmëngjes Flavio, respekt për ju, më në fund një njerëz me vlerë në studio. Dëgjoj se përpiqemi herë pas here të kemi njerëz me vlerë, po kemi pak edhe duhet t'i ndajmë në agjendë. S'mund t'i ftojmë gjithë për një ditë. Mirëmëngjes, ku mund ta gjejmë librin e fundit të zotit Sherifi dhe ndërkohë të vim te këto pyetje dhe këto detajet promocionale. Është aktualisht nëpër biblioteka, ha? Po, ka dalë 10 ditë e kem prezantimin tajtën, domethënë aty do vim te detajet, por të paktën ata që duan të shkojnë dhe ta blejnë më një herë gjejnë nëpër çdo librari, është botuar nga shtëpia botuese i lartë që e njihni mirë miq të dashur, shumë i këndshëm zotëria, kur ka qenë kontakti i parë me Shqipërinë pas arratisjes dhe rikthimit. Po. Kur e pat për herë të parë? Kur e kam marrë për herë të parë në Shqipëri në vitin 91. Ah, okay. Po. Ju erdhët me papën, domethënë. Me papën, po. Erdha me beku e vendin e me puth tokën. E puth tokën si përfundim? Po, e putha simbolikisht. E kuptoj. Masa ne i dola meq, kur e pas situatën. Ne Kjerkova i psikolog më rikthyen veti, thash, kjo është Shqipëria mitike në vitit 91 që më kishin mësu. Ishim si u dukëm qesharak pak, ishim pak. Po, 91 më duk katastrofë, në fakt, mua. Po, sigurisht. Po, se isha me ëndra, me entuziazm, që më kishin thënë baba, prind, emigracioni, ishim ushqyer fakt në Shqipërinë fantasmatike, mitike, legendare, rapsodike. Sigurisht, por ja që për çdo gjë e konceptonim Shqipërinë si një film, si një film hollywoodian, po, si puna e Skënderbeut. Po, a nuk menduat zoti Sherifi që duke studiuar eposin dhe historitë tona nuk pat që kishte një korrelacion për çdo gjë që kishim jam. Po ne na u duke realiteti, se ishim të ushqyer në atë realitet në Bruxelles, në Paris, në Londër. E kuptoj. Po kur vishim me parë situatën reale, i thash këtu nuk ka lidhje me fishtën, as me nolin, as me legjendat, as me po. Me datë 11 ama, zoti Sherifi, është promovimi i librit. I bie të njëjtën. Ku do të zhvillohet promovimi? Te Akademia e Arteve, te salla e koncerteve atje poshtë, te Akademia e Arteve. Te Akademia e Arteve miq dashur për ju që është hapur për publikun, besoj. Po patjetër hapur për publikin, e mirë se vje publiki, e sidomos rinia. Sidomos ju që këta që bën protestat e studentëve t'i ftojnë? Po pop-rock, se s'ka lidhje kjo libër pop-rock. Po, kjo është një libër pop-rock e shekullit 21, përftyron botën e sodit, s'ka lidhje me antikitet, domethënë nuk ka prallë me mbret. I flet rinis sodit për botën e sodit e të nesrit, ato që ëndron realisht. E kuptoj. Po. E për ata është me rëndësi që rinia ta takon këtë libër, një mënyrë direkte a indirekte. Në 76 ishin ende të freskëta idealet e revolucionit të 68-s? Po kanë qenë ëndra të lirisë, ëndra të shprehjes totale, ëndra të një bote të pa kufi, të kulturës shumë ngjyrshe, të multikulturalitetit, multidimensionalitetit, gjithçka. Domethënë një botë e pa kufi ku çdo gjë përqafohet, asimilohet, perzihet, amalgamohet, e ku nuk ekskludon asgjë në fakt, a vje pe Afrike, pe Azie, pe Shqipëri, pe Hollande, pe Amerike. Është një lloj ëndre globaliste,
po më rana një lirie absolute. Se absolute. mos është pak internacionaliste, se kemi me frikë atë internacionalen. Po na kemi me frikë, po mua më interesonte ky globalizmi total I asaj kohe, se ishte një utopi humaniste fakt. Se më rana asaj utopie kishte humanitet të madh, kuriozitet të madh e tolerancë të madhe. Çka sot nuk e kije. Jemi në 2019 e nuk e kemi tolerancën, humanitetin, e kuriozitetin e viteve 60 e 70. Po ta them unë, në prandim se kemi, s'po flasim pastaj për këto. Gjëna fakti se kemi. Dhe vinte një aspekt human edhe humanist. Shqipëria në 91-shit me 2019 është larg apo? Po larg, pse unë në 91-shin po them kom qenë elektroshok, do. Kom ndru një dashuri romantike per adhen, si e kom edhe sot, po në forma praktike. Ma të studiume, ma të filtrume me një distancë, po në atë kos kom pas distancë, kom qenë si një tipi, si me thonë, jom ju shymë për I filmit Amerikan, edhe ta shkon Amerikë, më ndosi keme gjetë aty filmin Amerikan, live në New York e në Los Angeles, unë e kom ndu si për gjajnë Shqiprin, qysh ma kanë shpjeguën Nandra, në posen, libra, në histori me trima, me eroj komtar, kështu, kur ishen në 90, kemi gjetë një Shqipëri, gati si një azil psikiatrik, të lujtu në meqa, komplet, jashtë regullave, po. Në gjanë edhe sot thjesht kemi bërë rekonstruksion godine. Sot është dishka ma interesante, është në botë interesante, po. Me gjithë ju keni një numër llatarisht të madh libra shbotuar me çfarë nga një CV e juaj të cilën po e studioj atje. Po, janë në Shqip të gjithë? Po më duket Shqipi kom 5-6 nëse zgaboj. Unë I kom shkruaj frëngjisht, librat e mia. Ajo është gjura që ju vjen? Gjura l'exercice për mua që shumë formu unë, se unë nuk kom formu në fillore në gjimnaz me Shqipen si ju, do më thua nuk e kom atë formacion fillestar në Shqip, edhe pse flas mirë e kom fjallor të pasur, nuk kom problem për mu shprej, po atë gramatik në dishka tjetër, me shkruë, ortografia, po. Aty kom nevoj me I përpunu. Në frëngjisht, sa është numri I bibliografisë tuaj? Po në frëngjisht do t'i kom një 10 libra të botu me frëngjisht, po. Shqip një 5, 2 ka përkthy Rugova. Po, si që thamë edhe në fillim që dashur, Ibrahim Rugova. 2 mi ka përkthy Albert Nikola, librin Lov e Atelier të Andrave, e tjera t'i kom përkthy unë. Te Borderline mi që dashur do keni 4 para thënë një dhe një prej tyre është Artan Fugës, profesor I nderuar, cilin e kemi mik të këtij emisioni, por jo vetëm. Kush tjetër ka bërë Perparim Kabo, një tjetër profesor I nderuar. Ermira Umera I profesor në Shkodër, edhe një profesor I Kosovës që jeton në Poloni në Varshav, Mazlum Saneja, I kje 4 parathanja. Edhe të kisha këshillu e lezohen I poezi për publikin. Lezohet parën për shamu. Po fillohen fillim me të parën. Instinct of Life. Unë lexoj si Enveri. Si Enver Hoxha. Po e hap në mes direkt librin. Bishaka. Kështu thon të paktën. Lezohet parën. Numri 1, mas parathanjeve. Mas parathanjeve si bie faqe që mos të ngatrojmë se jemi në live, ndërkohë ishte dashur. Se janë të numërume, po voilà. Instinkti I jetës titullohet Instinct of Life, dedikuar poetit madh amerikan Walt Whitman, po. Okej, ndërkohë nëse gjuam për këtyre librat e Zotit Sherifit do e pyesim pasi të lexoj Instinktin e jetës. E lexoj mirë se të epi not më në fund. Ai, jam live Zoti Sherifi dhe nuk mund ta vras ritmin e këtij emisioni. Megjithatë, unë dhe Mirush Kabashi nuk kemi lidhje me njëri tjetrin, apo aq më pak Reshat Arbanat, për cilin urojmë që të jetë sa më shpejt, sa më I shëndetshëm dhe të jetë pranë gjithë atyre që e duan, përfshi dhe publikun e vet. Po, pena ime është aq e lodhur, e di, dhe rimat nuk din ku të fluturojnë në ajër. Megjithatë, një frymëzim më shtyn plot furi të krijoj si I çmendur, një univers pa kufi. Jam pak I smur dhe plot vrere mërzi. Mendimet më janë ngatruar në pyllin e zi. Megjithatë, një hov më I fuqishëm se unë më jep forcë të ekzistoj. Magjistar në magji e tjerë. E fillova mirë, isha mirë deri këtu. Po, faleminderit, nuk po ju heq më shumë kuriozitet miq të dashur për librin e Skënder. E bëra si rruga me pisha, faleminderit të regjia për xhelozinë tuaj, jeni thjesht ziliqar. Skënder Sherifit miq të dashur, Borderline titullohet ndodhet në çdo
librerit të mundshme, ju sugjeroj personalisht, ndërkohë mos harroni të jeni në orën 11 të salla e koncerteve te Akademia e Arteve, ajo pranë parlamentit, kam përshtypjen se ne nuk e dimë. Akademia e Arteve, Universiteti i Arteve në Tiranë. Përballë kolonave aty ajo. Akademia e Arteve apo shkencave? E Arteve. Jo, e Arteve. Universiteti i Arteve. Universiteti i Arteve është super sallë kryevepre e bukur ajo. Super sallë kryevepre. Shumë e mirë edhe foninë e ka të mirë, kështu që miq të dashur, ju sugjeroj nëse doni një takim nga afër të paktën me pak letërsi të pandikuar nga kjo nevoja për të shitur libra që kemi këto kohë të fundit. E janë me gitarë elektrike, saksofon. Ashtu, do kesh në një artist që do ftoj unë, po. Unë do vi patjetër një herë, po do marrim vetë DJ-n, që se këtu kemi hequr dorë nga këto instrumente. Merrem një saksofon si Miles Davis, në Alu, një gitarë Jimi Hendrixit. Marrim drena bazën dhe zigzag orkestrën. Flavio, kam një pyetje që do ja bëjmë dhe publikut që nga ora 7:00, por të respektojmë pak Lolën, e cila thotë më për zemër garderobën time kam fustanet dhe xhinset e grisura dhe bluzat me bark jashtë. Lola, unë kam kopa pa goca me bark jashtë, se këtu janë bërë gjitha me bark. Përshëndetje Flavio, për 45 vitet e internimit familjes time prej humanëve, a do shkruaj ndonjë libër zoti Sherifi, na thotë Iliri nga Vlora, sepse ndoshta të historisë që ju tregonin juve për Shqipërinë e kishin anashkaluar pak këtë pjesën që internonte shqiptarë kështu në për gulaget tona. Po di se kam pasur në familjen time në gulage, po, kam pasur në internim, printe babës tim, son shtaratis, fakt. Po, sigurisht. Po, kam fut do inserte, të asaj memoria dhe këtu i kia, interesante, pra ishte viti 76, unë s'kisha lidhje vetë me atë botë, se isha një vjeqën, të thash, unë kam evolu, si kanë evolu Evropian të prendimit, po, normal. Mirë po, i disha këto histori pe i familjes. Që mund të gjesh Iliri nga Vlora, sigurisht gjurmë të këtyre internimeve edhe në borderline, jashtë Tiranës duhet të ketë dalë si libër. Po jashtë se di, unë jam Tiranë, Qanolli jashtë se di, unë një planet tjetër Tirana. Po, planetën veti. Më rëna Shqipërisë o planetën veti. Është pak, ndërkohë për të respektuar pyetjen atij që na shkroi, për sa gjuhë janë përkthyer veprat tuaja, përveç shqipes edhe frëngjishtes, i kemi në anglisht. Jo, në anglisht fatkeqësisht nuk kemi gjë, se nuk kam se nuk kam gjetë një anglofon që janë top nivel me përkthye këtë poezin, se duhet një poet e një tip që janë top nivel, se nuk përkthehet, se në poezi shumë komplikume kjo imja. Se me lëra fjallësh, po se ka lojna fjallësh, ka sensa dyfisht, trefisht, ka asociacione gjunhe, nivele gjusore, surrealiste, realiste, epike, tipi impulsive si rapi, do me thonë është një alkimie komplikume me zbërthyë. A do doni ty që një nga artistët aktual të popit apo të rapit ta përdorte një nga poezit tuaja për këngë? Po, për këngë do ishte super mirë. Këtë libër ka do poezi si do tinglonin super mirë për këngë më klasike. Kose në librin si do ta propozojnë 2020, ajo është libër komplet rap. Por rap i pa imagjinueshëm, as në Europë, as në Shqipëri. Dhe me zi për presim atë libër, ndërkohë, gjatë këtyre 2 javëve, do flasim pas pak të mesazhin, dikujt i pas kam munguar shumë gjatë këtyre 2 javëve, uroj mos të kesh pasur ndonjë problem shëndetësor. Jemi rikthyer, jemi live, dhe në këtë moment jemi live me zotin Skënder Sherifi, rikujtes me datë 11 në çfarë ore? 12. Në 12 në mesditë, si thonë mesditë. Salla e konserveve a midi. A midi, uej. A midi, Arjan Çanët i keni thënë që kështu jeni këtu jo. Po, tonëve ja u kam çuar ka email, ka një SMS. Se sot jemi droguar mas ekraneve. Se di mas vetë ku jemi as çfarë. Datë 11, ora 12, Universiteti i Arteve, salla e koncerteve dhe super event Borderline, dhe titullohet libri i autorit Skënder Sherifi. Libër në 2019, libër në 2020, a jeni në kulmin e prodhimtarisë tuaj artistike letrare? Po besoj si kam rinjë tani me 40 vjet praktik letrar, se unë kam fillu 14 vjet me shkruaj fakt. A peshe 14 vjet, 50 vjet praktik letrar. Qartë. Një tip si bon piano 50 vjet. Le të themi që është më i mirë pas 50 vitesh. Ose zotnon pianon, ose duhet ose nuk është me internu diku, se sa normal. Një tip si shkruan
Qartë. Si 15 vjet ose e zotron. Ose e zotron shkrimin ose nuk e zotron. Plus unë si o mushye me tona kulturat e botës, franceze, angleze, amerikane, italiane, spanjolle, plus duke rujtur në prapasfond kulturën shqiptare si një thesar si një thesar autentik i imi, se kjo është me rëndësi se ti mundi përqafo tona kulturat e botës, po thuhet ta mohoj temën se kjo nuk ka vlerë, po në gabim i madh. Po, se nuk ka e famshme. Kurse unë për kundrazim mu ka dok baza kryesore me majtimen. Diçka shqiptarofone, diçka të vjetër, diçka zakonore, autentike, e mia gjë me shtu amerikanët, anglezët, francezët, italianët, ton këta, janë të mirardhën, po mi bazën time, jo jashtë bazës time. Mbi një strukturë ekzistuese. E kjo është mesazhi si duhet m'ia dhënë ndoshta rinis shqiptare, mos jenë të kompleksuar me bazën e vet. Sepse nuk është demodern, fakt, nuk është demodern, nuk është demodern. Ti përqafojnë tona kulturat e botës pa rezervë. Është këshilli jam si ajo japi unë. Është kuptimi më i madh i globalizmit, në fakt, që duket sikur na fton të fshim identitetin, por të kundërta. Unë jam për një globalizëm si nuk e fshin identitetin, e ruan gjenezën, e ruan kujtesën e pleqve, gjyshërve, historinë e vjetër. Po mia gjenezë s'prish pun pse të vjen Eminem, 50 Cent, se pse të vjen kush don Alicia Keys, Nora Jones. Qartë, e kuptuat për miqtë dashur. Ky është problemi kur ke një emision mëngjesi në transmetim të drejtë për drejtë, kur ca biseda janë super interesante, të vjen keq të ndërpresësh, megjithatë duhet ndodhi. Zoti Sherifi, ju falenderoj shumë për bisedën, falenderoj që erdhët në studio, falenderoj për librin një. Unë e kapa kopjen time, një nga avantazhet e të punuarit në televizion, miqtë dashur, ju duhet të drejtoni librarive ose të paktën promovimit në datën 11-12 të Akademia e Arteve, të Universiteti i Arteve, sallë koncerteve. Ju uroj mbashësi, zoti Sherifi. Merci, cher ami. Merci beaucoup. Au revoir. Publicité.